Ju tash që në studio e kemi një influencer apo flas për rjetet sociale, aty Rita është të paktën ashtu edhe e njohin, ndoshta po them jo vetëm vajzat e reja, por gjithë ata që e përcjellin në Instagram po ashtu edhe në Facebook, na tregon, na sugjeron se çfarë se si mund vishëm edhe gjatë ditë, dhe mirë po që kohëve të fundit ka më shumë se një vetë që është fokusu pak edhe tek pjesa e dizajnit, po sjell koleksione. Rita, faleminderit shumë që je këtu po e ndon këtë kohë bashkë me ne. Faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi shumë e madhe. Ke sjell në fakt një koleksion, është i fundit, koleksioni yt, po flasim për fëmijët. Pse qysh ka lindi ideja me bu një koleksion të tillë? Po gjithmonë, për shembull, edhe kur kam filluar me koleksionet, një ndër dëshirat pra ka qenë që me bu edhe diçka për fëmijë, edhe ndoshta që në familje të one ka shumë vajza momentalisht, i kam 4 mbesa, ma mërmendja që edhe ato ma ka ndoni farloj inspirimi që me bu diçka edhe për fëmi, edhe kur kom fillu me i dizajnu fustanet, jënë tokë shumë bukur, kështë që kom vendos që është një ideje që lume. Një ideje që lume pikrish në kohën e që lume, jemi në pranverë, sigurisht që në pranverë mirë pritën gjitha këto koleksionet, sidomos për fëmi, janë të rallë të arita koleksionet e fëmijeve. Në fakt, nuk isho, thuaj se rallë isho edhe tek dizajnerët tjerë. A ka qenë edhe kjo njona për shtytësave që te me bo me realizu një koleksion të tjilë? Po, shumë e vërtet, nuk është që sidomos të na që shojmë që dizajnatorët bojnë pra fustana për vajza, apo tesha për fëmijë për gjithësi, kështë që kjo ka qenë edhe një shtytje tjetër që kom pas qip me bojnë diçka ma unike, po një të nkohë edhe pra që shë përmenda për shambull, kur kom qenë të uthu edhe kom pa dyqane të bukra në vendet ndryshme të Evropës për fëmijë, më kanë inspiru që me bojnë edhe unë diçka, edhe basi që më ka roa me i bo disa koleksione për të rritur, për vajzat në dhaja, kom thonë pëse mësë me provu edhe diçka të rritur. I kemi edhe fotografi tash do të tregohen në ekranin tonë, të pak të ndot njëftohen edhe publiku për qëfar koleksioni për bëhet fjallë. Ke startu për i cilës mosht realizosh? Prej moshës një vjeqare, pra kjo koleksioni që e kombo njëhet si party dresses, pra për festa, për ditë lindje, edhe ka qenë vetëm për vajza. Komendu fillimisht me bu diçka edhe për djem, po ka qenë pak ma limitume, sepse ku rekomendu ka qenë vetëm tesha 4 për me bu për djem të vegjet, kështu që tash ma mirë për fokusuan vetëm të fustanat momentalisht. Fustanet te për të bukra, cilat janë lansu edhe në Instagram, tek Rita Saroa që i farë, po më duket atë janë, të treguarat gjitha. Shumë të bukra, në gjyrat shumë ta, pse në gjyra kësë gjithë ndoshta përshka kështinës pranverës? Po edhe përshka kështinës pranverës, edhe kur me ndonë për fëmit, pra me një herë të kujtohet një farë forme sinceriteti, përshka kështë janë shumë sinqert, janë shumë të lumë të më vazhdimishu, që kom pas qef këto me asusu edhe me ngjyra, kom përdojnë ngjyrat në ndryshme, pra prej pambës qelë, dhe kjo e kuqe pak ma e mbëllët, edhe se cila pra është do këti për bukur edhe ti për veçan për mendimin të më. Si është prit prej nonave, prej zonjave në këtë rast, krejtë koleksion? Shumë mirë, për shambull, me njëherë si e kom prezentu idejnë të nonat, pra për me i marë vajzat në photoshoot, me njëherë ka pas interesim për blerje, përshkak që me njëherë e kanë gjetë vetën, kryesisht kanë thonë, komentet e nonave kanë qenë prej aty në cilat e kanë po, koleksionin, kanë qenë që nëse ka për shambull fustana që buon prej dizajnerve, atër janë shumë ekstravagant, si me thonë, kanë shumë tyllë edhe këto janë fustana pak ma tjeshta, po që mundën edhe me uvesh pra në ditë lindja apo në festa tjera, kështë që komentet kanë qenë mjaft pozitive. E në anën tjetër, Rita, gjatë kohës kur është punu, se në fakt janë dizajnu prej teje, por janë punu nga një staff, i cili sigurisht është një angazhum që me realizu këto koleksion ose stilet matreja, cilat i propozon edhe i sjell në tregon jo vetëm Kosovar, po besoj, sepse me ata ndjekës cilë t'i ke edhe në rrjetet sociale, nuk janë veç shqiptarë ose Kosovar në këtë rast. Po, edhe normal tash edhe përshka kështë kom lansu edhe web faqen, pra është www.ritasaroa.com, kështë që natyresht që ideja ka qenë që edhe tregu ndërkomtar, pra me qenë sa ma letë edhe për tregu ndërkomtar dhe jo me qenë fustanat e gatshën vetëm për tregu në tonë. Kështë që përmendoj koleksion një është prit mjaft mirë edhe jo mjaft e kënoqën, kështë që ma mërmajnë dhe që ku me vazhdu edhe me sjellë sanë të rje edhe për fëmijë.
a ke, ke shti pak, po them, ase finesa të rritës në koleksion se po e shoha dhe fustonet, jo në tatila që shpesh i shoha dhe të rrita vesh, po jem vesh për të rrituna. Po bash, edhe kjo ka që një koment tjetër që e komojnë, të sa vajzat të thonë, o zotë, unë e kësha vesh që të fustonet, edhe ka pas komente që për shambull i njën pak stilit Markës Chanel, përshkak që janë qështet e tati me finis, janë ndështë atjesht, po për shambull materiali është i zgjedhëm, pro është materiali shumë i veçantë, ose ngjyra e veçantë dhe modeli, kështu që komentet kanë qenë të mira deri tash. Vajzat, a ka qenë e vështirë me gjetë edhe këto vajzat, cilat janë pjesë e koleksionit së shumë të mira? Tepër, po e shohim edhe epën. Po, edhe këto definitivisht i kanë zbukuru fustanat. E qështë edhe të reguva, unë vetëm veç i kam 4 vajza, pra 4 mbesa në familje, cilat vetëm 2 prej tyne kanë qenë në photoshoot, edhe kjo është una prej tyne, po ato 2 tjera pak ma të vogla, kështë që një farë forme qajshën edhe refuzeshën me qenë në photoshoot, që ka qenë pak e fështirë. Ndërsta nuk ka qenë edhe e fështirë me gjithë vajza tjera, përshkak që edhe motra edhe vlau kanë shoqni të ndryshme, edhe shumica e tyne kanë fëmitash, edhe për një ma fëmit e sodit, se cili ma i bukur se tjetër, kështë që s'ka qenë as pak fështirë me gjithë. Shumë të bukra edhe te për mirë, po jo po jurinë dhe fustanët cilat i ke realizu, po që kam boni për shtypje njona prej vajzave aty ke te për fotogjene. Te për, nështë ajo me pësojnë në kuq? Ajo ka qenë po më duket, ajo e pat një qëndrim, t'jash zakon shumë. Se mua dhe me qenë. Shumë, jash zakon shumë. A ka qenë e pështirë edhe këto gjatë pjesës realizimit projekte, për shambull me imbajt, apo gjithë shka është dasht me qenë rastësore, se aty me i vendosë se, për shambull njëna për vajzave ke shumë e vogël, edhe ato me bajt mi thonë, re, ajo së mundet me najtë, se e vogël, 2 vjetë, për më duket, ose 3 vjetë nëse zga bëj Klara. Po, njëna për qikave, po, kjo. Klara ka qenë ma e vogëla nëse zga bëj. Po, natyrisht që ka qenë edhe prezinca në anëve, po, prej disa qika që kanë qenë pak ma të vogla, ndërsa tjera të kanë qenë shumë dëgjushme, ka pas qef me lujt, pra me ngajt, përshkak që fotografi të kemi realizu në Hotel Garden, edhe konstant do ishin me ngajt, edhe me lujt me njona tjetërën, po ma mërmendja që ka qenë fun, pra diçka interesante edhe për ato, kështu që nuk është që jemi bo nervës. Kemi qenë diku 3 veta prej ekipi, 3 vajza, kështu që ka qenë mjaftushëm. Janë shqitje veshët e fundit koleksionit fëmive që i kësi e lërita? Po, veshët... Qysh ku mujnë me i përësit? Qysh me i përësit? Mundur me i përësit edhe për mes Instagramit, edhe për mes Facebookut, po ashtu që përmenda edhe për mes webfaqës, po krejtuajnë mënyrat edhe natyresht që në dyqan, përshkak që e kam edhe dyqanin ku mundur me ardhë dhe me i provu edhe me i vje. Veshë shumë të lezetshme, shumë të mira, një paraqitje për fëmi nga Rita Saroqe, një koleksion i ri i saj, nuk e di apo bëhet gati për koleksionin tjetër, kemi diçka të re, apo e shiojmë mirë koleksionin të rinë sa po e kësillë? Mirë për shiojmë këtë koleksion, e diçka të re ka me pas pa tjetër së shpejte. Rita, po të përshëndesim të falenderoj shumë që ishe pjesë e bisedës tonë të ditës. Falenderoj shumë për ftesën, u knoqa si gjithmonë.